O klub fjallës. Papa, mos do ta bëj ti. Klub fjallës. Do të shpjegosh gjithë ato klub. Çfarë do të thotë? Çfarë do të thotë? Tani e klub. Çfarë do të thotë ti thua? Hedi Basi të ruaj kolegu. Çfarë do të thotë fjalia? Nuk e di pse gjithë ta. Se di si ruaj në erë. Ne ne ne. Se di se je ignorancë. Se po ajo është do. Është do se s'më bën. Se do të rrosh tamam çika. Orla i kanë dhënë subë. Po bëhet o. Le Romeo. Po ski pa i oblo nuk ka pas para gjë. Po Romeo, po pse u mërzit veç pak li jam? Po mërzit, ko pse i thash unë? Po ja, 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 po pse u mërzit o vlo? Po jo be qiki, që ki jam? Ej, po pse o Romeo? Hajde këtu, hajde! Hajde mo! Romeo! Romeo! Ue, qatë mi, e u mërzit që ja i thash. Po pse ja thash o Francesa, pse më le? S'duhet a më vjen keq. Sa mora me një që dhe ishte. Po e kena për vëgjet, o Romeo. Ka që ka la mo, Romeo. Po që ka i ndjeshëm, harrova unë që qanë, Romeo. Që këti flasë. O Romeo, po pse o vlaqo? Se bëjdo të. Seriozisht e ka. Se bëjdo të bëtëm. Se bësh ka la mo. Po nuk për kur gjo. Jo, jo, e kësa vendos para se të thosh e dire kësha. Po ja, se kështë vendos e mojt e në kohë. Jo, të bëtëm. Po ti me pas vendos nuk i kështë e mojt. Pa një të në kohë. Ja, thash dhe këtyre, po e mbaj për respekt të. Ja, thash tyre, po e mbaj për respekt të sponsorit. Po e mbaj për respekt të sponsorit, po. Është punë bëgjeti, o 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 bëgjeti, ndërsa ishe ti ai që ma ke drejtu gishtin për buxhet mu. O, vla, tani, do... Po jo, Romeo, të shkot vejt do, po u mërzite se ta thash, o, vla. O, vla, e kam thëm para, këtë shmitar, ore, këtë shmitar. E kam thëm para. Po mërzite që thash ki me konë shok me to, po s'ka lidhje, flet, qaro është. Je dhe lider më zhur, s'ka lezet. Se bëdo, se shkëtë të shtyrë. Se bëdo, për respekt sponsorit e mbajt, ashtë. Nuk e bëdo. Jënë se gjejë si bëjt do të. Se bëjt do të, lëmë. Se bëjt do të. Në mërzit të rëfë, pa lidhe. Po se mënë kjo, se mënë jënë. Se mënë. Më duhet të që nësë mënë. Ko është e shumë i bërë? Kam fillu me lojtë për nësë. Se bëjt do të unë. Se se bëjt do të unë. Po se bëjt do të me ty ola, se bëjt do të. Se bëjt do të me mua. Mire fut e ti mba e që bëjtë. Ja, se më ndo të që është i pishë. Shqipje ka ajo unë. Oho, mirë. Ola, unë bëtë ti. Se po tha më dashtë. Se kishe njoftë, kishe folë, kishe sharu, e kishe gjithë një gjutë tjetër, komunikimi. Unë e di vetë që bëjë. Po jo, po ti se pas na di që i bjenë këshu, se unë sa kësha thonë, Allah. E kam thëmë para se dishti këtu. Nashta, nashta e ke thonë, po. Po kjo është, po të bëjmë në bugjet në toalet, toalet, toalet. Aty? Okej.